CRDC, CRDC. Provo platformën të vëalë falas me mbi 200 kanale Shqip nga të gjitha trojet shqiptare, plus 2000 kanale nga e gjithë bota, gjithashtu të vëalë ju ofron pakon e digital dhe tring TV. Të vëalë është vetëm e platformë shqiptare që mund të shkarkoni aplikacionin në Smart TV. Gjithashtu me një abonim, shikon në 3 pajisje në të njëjtën kohë falas. Të vëalë me vetëm e platformë legale në Amerikë dhe Kanada. Vizito webfaqen tëval.com apo kontaktoni në numrin 877-448-8252. Përshëndetje dhe mirë se vini me Noli Show dhe Noli TV këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është një nder i madh që gjithmonë prezentojmë pjesëtarë të artit, kudo qoftë në botë, por unë sot do të ndalem edhe gjithmonë me njerëz sa më shumë që të ri, sa më shumë që të njifem, gjithmonë unë inspirohem. Dhe sot kam ndaluar edhe kam veçuar një personalitet, një figurë shumë të shuar, publike që është bërë tani, shumë virale në serialin Dashni dhe Pabesi. E kemë zotri Hasan Toplanin, profesor, aktor edhe koreograf i Valëve Besa. Beso, para se ta kam në ekran, kam përzgjedhë një pjesë të serialit të ti, Besa jo vetëm unë, po të gjithë Shqiptaria janë manit kërë kanë pa. Edhe me të vërtet me padurim po pres që ta shfaqe dhe ta shikojmë së bashku. Përshëndetje dhe mirë se erdhe, beso, trupi po më tërqetet. Beson, po më tërqetet trupi. Segmenti juaj që u prezentua këtu, është këtu se gati një realitet. Në anglisht thuhet, oh my god, this is reality. Si ke kalu sot dhe kam një ndertë matë që të kam sot pranë me, ta dish. Përshëndetje dhe për juve në interum në zemë. Është knasi, është privilegj që t'jam për para ekranit ju i televiziv Noli Show. Me thonë drejten, me ty vetëm kemi komuniku, për qaq në ka përshtat biseta i shala shif femije dhe like shë sa ma shpejt. Kom knasi që t'jemi bashk, edhe pa tjetër që kemi me bashkëpunu. Përshëndetje e veçan shkon për gjithë Shqiptarin, e veçan ti për diasporën si janë zemra e
kontarisë shqiptare. Ata janë si rrugë shtypëse për motiv që na popullojmë sa. Hasan, du të ndali pa këto, edhe sa po je krenar, edhe sa po je lumtur, se unë për vete kam vëzhgu për ty për këto javë këgjë shumë, edhe unë nala vetë me vete edhe thash, more zërë thash sa bukur qëfar mrekullie, kur një person shumë i talentun me shumë virtualitetit të tua që i prezenton në, në serial aty, tu ka jep mundësia atasht edhe po për shfaq. Apo kuptat, kjo është? Po. Qëka i thuti kësaj punës? Inderum, vullneti edhe përkushtimi jënë si mishi me thu. Kure dërë një punë shpirtnisht, unë me thonë drejtë në storjen e posh zonin se ndëgjuva, po e di, ma edhe ma mje që se njeva zonin se edhe unë e kisha përjetua pëse jam aty, po sinqerisht, unë rënqet ajo storje, atin se e kom lu me gjithë shpirt. E këto mas mire e vlerësën publiku, po me thonë drejtën në qysh në rini, e kom deshtë artin, e kom deshtë skenem, edhe kom punu për to, e fatë barësisht, më dha i molli zëtë mundësin, edhe i falenderoj gjithë publikun që i mirë presin, edhe jom shumë i knaqën, sinqerisht për ta. Ju e dini shumë mirë për para në të që është qujtër, për para ishë Jugoslavijën për para, edhe me desht me bod një segment bukur atje, sidomos ana e Drinicës ka qenë gjithmonë maje, do me thonën, që i tojnë anglisht sensitive, sensitive e ndishme ka qenë, do me thonën edhe me desht me bod diqka, gjithmonë ka në ardhen policia, më thotë të thashë edhe, edhe që ke desht me bo nuk e mujten, apo kuptan? E këto ta lidha, këto e lidha me të vërtet këtë segment bukur se orientimi ëti këti aktrimit edhe kësaj pjesës po mështen gjithë monët e me spullu dhe me qitë gjana të bukra në dhejtë e, apo kuptan? E kështo që do të dalë pak, do të kthej pak në të moshën tonët fëmiris pak, po kam dëshirë të në të regosh si ka qena fëmiria jote në të kohë, shkollimet si kanë qena në të kohë, në të heshe. Falenderit, fëmiria ime, gjithsejt jemi 4 vlazën, akoma gjithë edhe 2 motra. Prindi më kalon dëvogën, në zimë zdia kemi ka gjithsejt, 5 vjeqë më kalon, po për kundër asaj i falenderoj vlaun e madhë, Mijalard edhe nën Lokën që më kanë dhonë gjithmonë shtytje edhe sët jam ku jam. Ky është edhe një mesazh i mirë për gjithë dashamirët e publikut si asnjëherë nuk duhet me pa mrapa çka është keq, por gjithmonë duhet me pas ambicie si jeta edhe përkushtimi janë përbashkëta si i mund vullneti. Që ose ti ki një vullnet, një bagash, vullnetit nuk o sen që sa rrijet një. Unë po tham në shumë lami, e si të mështë në këtë rejmë në këmë punu edhe maherët, edhe në teatër, edhe paka shumë jëmë profesionalist, po tham i me shkollë kështu s'pe vlerësoj, po publiki është ai që vlerësoj, mi e për vullnetin e këmë pas gjithë mund të ma, edhe në kras vullnetit, kuptuës mungën edhe talentit. Hasan, unë sa e di të fëmiria të tritë, të është përshamon edhe unë e kom kalu një rrugëtim artistike. Atëherë, a thu, bashkë po kam qefë për opinionin edhe për dëgjuesit me të reguë, a shfaqen këto senet për para si loj aktrimi ose kur njeri ju mëson edhe pak në paroda atë edhe del edhe shevet vetë në nëllet e thëtë, e, unë du më bo këtë, du më bo këtë, a jënë edhe ato sigur ta. Po, deshta që shaja, edhe kjo këtu, unë jam rritë pej traditës fleshnarve të Kosovës i takoj derës të në Manda Shabanit. Aty jam ushqy me një vizion shumë bororor me
ato lafe, ato plesni që i këndona për oda, edhe gjithë mund ju mundu një hizmet në qëllë se e kumë bon, e kumë vjedh atë strategi. Se nuk më lojnë me dhe ishtë të mrena, po hatë i tijë përri. Falim derit. Ishtë bardh, traditën se harrej. Edhe e rumë të ishtë me thonë si, jam shumë i privilegjuar, shumë i kënaqur si ma dha i madhi Zot atë mundësi me i qitë në skenë ato lafe, ato interpretime me aqë sa moj edhe sa di. Jam shumë i kënaqur, shumë i kënaqur. Pra, tash do të dalë pak, sa ka qenë e vështirë për tyje, do me thonë kur ke filluar të shkojsh në shkollë të mesme, si ka qenë ai përcaktimi jo që të jesh një profesor për 28 vite, e, mërë me men. Po, po, po. E, këtu të ishtë nënë edhe një sekuens tjetër. Unë edhe si më pyte më hetë për femirin, qërë talenti pak si zbidhluhet, ha? Mund të shëmë e linë, po që si stagnën me një venti, e kisha bon i krasim, si kur me thonë jam një notari mirë, edhe futësh në pelut, edhe nuk në tënë t'i shkën të furë, apo? Fakt. Po në moment që ti e avancën talentin tënë, edhe ki më arritë. Unë edhe si në zëndës, i kum emitu gjithë profesorët të mështin që në urën e gjash, përdi hajtë ki me emitu, dhe ata më kanë thonë atë dritën jeshile me shku në aktrim, apo këtan. Përveç ty në i kum emitu edhe se e kum pas ambicje gjithmonë edhe sët i këqyri me lëtë vëllet filmat e kino studi Shqipëria re, i kum emitu aktor, ta shpo i bëjmë me Amazon Amerko, por i dim që janë legenda, artistat publik shqiptar, i kum emitu më beson me pik e presje. Edhe sët më madha pra atë mundësi i madhe zët, a si profesor, bili, na jemi pas kone dhe në duat e jemi me një shfaqe në disa të kujtuën në 2002-ën, a koni shikush mëri shumë e madhe. Edhe kur u ktheva, e kisha humorin aty ma shumë, kur u ktheva urën e porë para në zonë, pa kisha, që me thonë, me një ngërç, si që shumë presin shama la mos është në nëj batut që ma thujnë apo këtën, po aja befasia ka qenë kur sa arrojë po me një foto, e kemi pas vlerësimin drejt për zdrejt për Enver Petrovqit edhe aty në juris me nuta 5 edhe të pur, apo këta? Po. Edhe murat vlerësimin 5. Edhe kur hina, unë e kishin murë edhe fotografin, unë botën surpriz, edhe kishin ponu ka një karton, e kishin bo numërin 5, sa të më rënqejt e trupi, gjithë në zëns e qunë kështu, ishin të rëtë e ty dikon, i qunë kartonat nën, qëfar në djenje e mira. Pës, s'ka përshkrime. O shprit me shumë dashuri, me shumë respekt, po është edhe një sen që po zgjeruna në është arën këtë variant, po klutem. Edhe këtë aspektin e aktrimet ose të humorit, e kom një disiplin shumë të rep, në zim, mena objektu shkollore. O shumë interesant. Edhe që jam ka përpjet që 28 vite, e fitoj respektin në bazë të kornizave disiplinës. Ndëgjo, këto, duhet të adhonja një si loj përgjigje, duhet të tregoj pak më se tregove, për atje unë duhet të thëmë këto në Amerikë. Rrëpësia e shkollimit të në Shtetet Bashkuara të Amerikës është këtë mandryshe se të na. Këtu rrëpësia është këtë me shkrime, me letra edhe me dënime të largimit në zonë si të qesh. E të na është pak mandryshe atje. E kështu po e barë mend se si janë ato sjellit e tua të bukura, onë për veti mëse henëm edhe në këtë temën të qashtja e në zonësave. E kom pas një profesor edhe më mshëki me kabël, ka qenë një bazë arsimi teknik, edhe theke mi një dheke deri 20. Ajë qatë shumë që djekë, ti nuk mëshë me shku deri 5 e nga trojshë numërin. E kështë që
Atëherë po dalë edhe në këto, këto në Amerikë kom po të fëmijët e mi, edhe nëse kanë bërë një problem, diçka ka ndodhur me shkrime, me fjalë të ëmbla, po dënime të ashpra që je deshtën, më konën, halo, ma i urtë se një profesor Hasani tjetër në shkollë, kështë, që po më rritën shumë bukur. Faleminderit ti po në deshtën të linë, ku e përmene ato se na edhe në biseda telefonike, I kemi zot bukur minutat pëse jemi pështot. Une tash të këmë thonë edhe në telefon jemi fat që 25 vitëm këtë thonë duke, dhe po? 99, bënë e men tash. Edhe jemi fat, je ku je. Amerikë o dojë. Edhe ke morë kulturën, edhe përveç kësaj I kuptën të gjona se I këmë po dhe shturje juja, je edhe aktor edhe ti, edhe... Kur I mirë, edhe sinqerisht po tam, po nolën edhe të një sekuencë a unës profesionale, edhe këtu janë zbut gjerët tash, po fulla ndo vitet ma hershme, I lesh në nëzonë sa Hazreti I stupësi ka dolë për gjelit. A heka ja reform, po është shumë I interesant edhe një sem për tham, të puna arsimit, për para theshin si kur nusja, kur hin me qatë hopin e parë në ti edhe vazhdojnë diri në pleqeri, apo këpëton sot kom ju mërë. Une tash për tham e kom fituat bindje si të generatorse dhe vetë në zonë që jemi kon. A ki po të thuj më rullu këti e mos ju rullu ati. Une në qatë fillim e nresha njo 2000 edhe mos kish nevoj mirë për tash për cilë, ajo si kjo I shtirë dhe në besë edhe jesë shuk me ta po disiplinën e kam numër 1. Hasan, do të thënë këto do të ndalem. Po flas diçka, çka po shohim ne këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. E kam thënë edhe po e them prap në të gjithë pjesëtarët e juaj që kanë pas disa prej aktorëve, e kam thënë. Jo keni pruar një kod në Shqiptari, nuk po flas vetëm në Kosovë, po në të mbar botën. Që përpara shqiptarët e tonë janë kanë pas lodhen me disa seriale, nuk po I përmendë çfarë seriale janë. Kështu që kjo është një gjë më e bukur që ka ndodhur Shqiptari. Po kanë filluar edhe për juve tash edhe njerëz seriale, po një gjë në anglisht I thonë competition it's welcome. Do të thonë çdo çdo pjestar që qëtë trisi është të mirësarë, nëse se cilë e qëtë, por nuk mundet me citen ato që ka jeni të e bojë jo. Ato në të harrotë, nuk mundet. Jo e vlerësën I publiku. Po, vlerësimet janë prej publikut, prej njëzve, e kështu që kjo është një gjë bukur, edhe ndalja, besoj që s'ka mund dalë kur, pse? Se do me thonën jeni të shkuar prej viteve shumë maherët, edhe ka marrë koha, pse serialet po hecin një pas një, do të vjen koha edhe në ditën e sotit gjënat reale që ka po bëhen. Kjo shumë, është mirë se po e të regon, do më thonë, prej shumë viteve edhe po këtehen njerëzit. Po kam dëshirë me të pyten vështirësit e tua në karakter. Sa e ke lodhë shmërijan prej karakterit tanë, si e menagjan atë ambientjen kur je në rol, edhe andjen shpirt, së kur për para qysh I kanë, nuk I kanë ndëgju familje, nëse gru, nëse që e tashtë roli e tashtë, që te nuk e ndëgjan në bashortën, fëmijit e ke humbë, vajzën atë në rolë. Si e ke menagju atë vështërsi, se së është leta, kesh me dje? Une, falenderit, vajzën, besën e kom kratë djatë, edhe një jetën e përdishme, e si të mos në film, Po du më të amoni insert, është më rëndësi me cik, jëmë I ashpër të gruja, jëmë të zuja, të hona, të pesa, po këtan. Edhe me një moment u pengu kërshka zhurë, mështë e tim, kur bonin ato gjizimet, edhe u ndërpreja, edhe tani qika u këthy, mëra paskin, të ashtë I petin, ta kujna I pisketi, am besen edhe ka mërmonat edhe tjerë, Një kusë së në kënë morë vetën të I kisha, po këta? Topëta
këtin sen po ta lidhim me pyetjen se me të vërtet unë ndjek nësi, por rolin negativ nuk më ka përshy shme thonë kushtimisht, po anën tjetër zërështë me lu atë anën negative, apo këta, po mu pëndu këtë si nuk është kes, ka mire, ma mire, ma mire, po atë aspektin e përgjithshëm, diçka që luhet me ndjenja është pozitive. Hasan, apo befasosh edhe me gjenerata të reja që nuk janë linë, se unë kam pa dhe një fëmi i vogël, një djali i vogël shumë, sa vjetë sa i ka, 10 vjetë sa i ka, lunë rol edhe ta merë mendja që kë është për një menat kohën atje. E si e vlerësën të ato edhe sa befasosh kër i pëshe ata që kanë lindur mas luftës, do me thonën, edhe luin aqë bukur, a keni edhe ndërhyrja të me thonë, hej, e ke bo kështu, por mund është me bo dhe kështu edhe ma mirë. Po nuk e besoj se atë që janë të shkulluar që të befasojnë, me sa e kuptaj. Të jenë, të gjithë. E para si me dalë të që kjo të ishtë atë shtaj, të thminja që pa thu, a e din vequne, po edhe tjetë, edhe skenaristi edhe regjisori, po vequne po flasë sa telefonatat i marë pe ati ku anikun, pe djallit që është aty, si më thujnë, a bon me ardhe me lu filmë. Ej, është më që di. Edhe këtu të është deshtë të tamë, qërën, kritikat jënë gjithë mund mira. Apo këta, jënë përmëtim, edhe unën profesionale ku punoj, për shaman, po unën profesionale që më pyte në aktrim, na i nimojmë shumë njëri tjetër që thashë edhe ma heret, jemi po si një familje dhe si një ekip futbolli, për shaman, kur raportet dijen kur Sulmusi është veti treti edhe shkon vetë qyre me dhe gol e hu, e vrejnë edhe publiku, a unë që ashtu? E në këtë aspekt na i nimojmë shumë edhe një unitetet para e ushtrojmë i herë dy, për shemëll edhe mos ka nevoj asë mund tërprej, i dhojmë një këshill një unitetet, që se duket shtu pak ma mirë, edhe e kemi një bashkëpunim perfekt. Unë tash edhe po them prap, jam shumë i privilegjuar që jam marrë me këtë emisionin që i shfaqi talentet njerëz edhe nuk është e thane vetëm të shikohet seriali, po knatësisht të zbërthet të shqipet se si bëhet puna, si bëhet plani, projekti, e kështu që kjo është një fenomen i madh është kjo, që jeni duke e bërë tash te jo. Tash do të dal pak edhe, se të folim për serialin, do të kemi shumë kohë, kështo, po ideja jote, si ka ardhen për me qenë valtar, ta kesh grupin e valtarve, ti jesh angazhuar në përdasma, ti jesh angazhuar, ne kemi pa dhe përshofmi këto, se qysh sa bukur ke bo, do me thonën, edhe dasma që bohën, ajo hapja e dasmës aty që është një gjohë, është një gjohë shumë e bukur. Këta është do të dalë me edhe në galerinë do të shikojmë. Ta është në performojmë nam me qiftin në hymja, vërta. Okej, na të rego pak ma shumë për besa. Ndë gjohë, unë edhe si në zonës, pej shkollës fillore, edhe kom këndu edhe kom vazhua. Këta në ajo është talent i lindur, po nëse unë pyjtë prapë që ti gjohë në bëllë, ki fije talentit për me gjithë pytjeve, une e kom zëna filën, se jom një për rapsatve Salif Ferez Krasnici, apo këptar. A i gjeni, që tu një fjallë e urt, dorë dhe pikë nërdorë. E fatëbarësi do të me thonë që përveç pleshnarve i kom edhe krahën tjetër për rapsatve. Edhe kjo fillimisht ka njëse, unë e besën e kom krandjot qiqik 3 djemë, edhe qiqik, isha Allah kush i ka knaqet me ta, po unë jëmë shumë i knaqet. Edhe para 8 viteve, vlaj që unë Gjermani të ahiri, e kish mas 5 qikam një tjallë, edhe sa ish në una gjallë, kish qef me majt sën e ti, që i themi, po si zjafet, ta mund si dorësë ma për këta, se teken në unas dhije të anës të sështë, ma vjeta e për këta.
Edhe i bon befasije, kom fëtën, më një këtur salon, s'ka përstancua dhe të fëtën, e kemi të rritën, e kemi njës veqë unë e besa i huazum tesha të aja shëqëria Shët Galica që jëm kom edhe antarë aty në folklor, në drenas, i kemi huazu, i kemi kombinu muzikat, apo këtën edhe kemi hi surprizë. Në tonë dhe ajo u pëjtë shumë mirë, po tash mërënë që asaj që ti mui, se zonës që shmi thonë, në therën edhe në 3-4 venë në sepep, edhe pej 2 i bom 4, edhe pej 4 i bom sot kom një numër të malë të antarëve, apo këtën, një spontane është njësë ajo, edhe qërë tash tuj po tuj bom. Faktikisht, janë kërkesat shumë të mëlloja për dorësma, shumë të mëlloja, so që jemi shumë të knoqëm. Shumë knoqëm. Puna jote po shifë që nuk ka ndalje fare, e kështo që pak po këthena prapë në serial, se me të vërtit të serialit dhe, si e kaloni me shoqëria të në kohën e lirë? Si kaloni në kohën e lirë atje? Vëllohi, vine në vizitojnë pëllëtë, falimnejës për ty në vine me bon foto, edhe në menapon, pra paskenë, fudum, kishëm, qujmë, muzikë, apo këtëm, knoqëm, knoqëm. Është një shoqëri perfekte. Por, mos të harroj se anë, njonim ka ti, ka thonë, a ka mundësi, kam me pyt diçka për ty, e takqyri, sa në ka thonë, takqyri. Përshëndetje, unë jam Musa Aliu nga fshati Polaci Skënderaj. Punoj që 25 vite arsimtari gjuhës dhe letërsisë Shqipe, që mundohem me shpirë të mbjell atë dashurinë në brezin e ri. Përveç si me simlens, merrem edhe me aktrim në teatrin e qytetit të Drenicës të Skënderajt, ku kemi luajtur shumë drama dhe kemi pasur shumë suksese. Tani pata rastin të marrim pjesë në filmin Tërgime Popullore, Dashni dhe Fabesi, me rolin e Sadikut, që është një rol shumë i vështirë për mua, por prapë po mundohem që ta qesë në skrim atë Sadiku në atë hershëm. Dua të bëj një përshëndetje për Nolin TV Show, që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përshëndes të gjithë shqiptarët në SBA, dhe kudo që janë në rruzullin të kësorë. Noli, ju jeni duke bërë një punë madhore të mrekullueshme, zbuloni figura me karakter kulturor, si aktor, muzikan, sportist. Tani kam nderin që t'ju përshëndes ju dhe mysafirin e juaj, Hasan Toplanin. Të flasësh për Hasanin duhet kohë, se ka një diapazon të gjerë kulturor, artistik. Hasani është një mësimdhënës i mirë, i suksesshëm, që edukon brezat e arshëm, merret edhe me vallëzim, që e ka edhe një grup të vetin të vallëzimit. Por suksesin më të lartë që e ka arritur si aktor me rolin e Zenonit. Hasani ka një talent të aktrimit, se rolin që e merë e në gjallë, e qetë në skenë, i ka lojra të mamë artistike. Suksese, Cano! Suksese për ju, Noli TV Show! A ka sen ma mrekulli kur ndëgjën gjëra që rrën me njerëz edhe shpesher nuk ta thojnë nërsy, po ja thojnë dikuj tjetër. Kështu që unë duhet të falenderoj Sadikun që është në rolin e Sadikut, edhe falenderit shumë për atë mikpritjen që ma boni, tha, tha s'ka kur farë problemi, tha se onë tha, me Canin tha jemi bashkë, tha non-stop, edhe tha kam qka flasë. Kështu që unë hyna pak edhe me atë humorin me ta, edhe se me qenë se unë e kom jetu afer, sërbe kom ditë gjuhën edhe pianisim e fu, tha më së më falit, tha se sa s'ko pëtaj, e luj tha rolin, po s'ka me bo. Ja, falem dhejt për jush, falem dhejt shumë me
përshëndetje me dorë zemër për të madhën Sadikun, Musan, ndryshe, Musa Leo, drejtën e me thonë, këm la pa komend, është dije si e kom kolegë edhe është i arsimum, apo tërë profilin e vetë, e veç aktrimit, emocionoj qaq bukur i ka rështu, apo tërë gjitha fjallë. Sadiku tash po i drejtu na, jo për me këthy në atluin e ping-pongot, po sinqerisht e kom shok pak edhe ma për zemër, edhe jashtë skenës, po punonat e aktrimi e lunë, film original e kemi pas në një skener, vish pak më ndryshe, original e lunaj që ka bashkëpunue me shkijet këtu, shkijet fëjquj, sinqerisht po tham original e lunë, e ka oratorin e mirë, me qëfar dush skene a i futët, po unë po tham qitë profil, të dikun e përgëzëj e lunë, film, veç me pas në gjallë ato me qitë, me hapë, me pomje, me shprejhje, me krejtë. Edhe në ere falenderoj shumë, Musa Leon, isha langëzime, gjithë mund të akumi edhe bisedojmë, kom fjallë bëllë për minutat i kemë. Kur të shohë në veshjen tradicionale, edhe këto që jeni sot në mënyrë shumë përditshme, po duke një së kur hana dhe djeli, nëse pytë pse. Në karakter, je aj zenuni, e këtu ka po të shohë, po më duke që po flasë me një njeri të huaj, besam në zatë. Ja, ta them kështu sinceritet, edhe kom thonë, edhe jam mullë një dita dhe kom thonën edhe prap bjethash, onë e kam njoftë me gjenë ramë të ndjerin shumë mirë, a i ka pasën një fjalë, si kanë qenë për para që të ishe një fjalë një lirë, apë kuptanë? Po. Me sa e di une. Une. Edhe janë shumë njerëzë, nuk me thonë si a i ka ati, po që afrohen edhe si. Unë ty më duke të shodë një ditë me një segment, si Tina, një fjallë një lirë, se e ke verzionin që mund është me ba. Në thashtë parë është i nëzirë pe funit barë, këtë që të rrujnë. I ndërru mune me sotë shë publiko, për në dënë, okten, i falenderojnë nga zemra, ku të që janë, po është e vërtit, une e saj përket këti filmi me tregime popullore, edhe 100.000 oferta letë vinë, ishala kje ka jetë gjatësi, une nuk do të shkëputna, apo këtën. Fakt. Mirë po me të insertet shkurtu me që thave ti, se faktikisht edhe i takoj venit, edhe pse ju më burna me ato, jëm të punu në drejtim, me dalë me ka i sekuens fjallë turta, ta mon që po thuti me veshje të agjoku, edhe në përruta, edhe në ato, po, ajo së përja shtuot, ajo mundësi. Onë thash edhe po tham prap, kur po të shikoj kështu, po tham jam gabim, po flasë me njët gabun. Po, kur pash parzit në hyrje, kur hënëm edhe atë figurën tonë, atë prezencën tonë, atëherë, tham që ka dalë se kë është su kur ajt dinamiti që eksplodonë, edhe nuk e merë vesh ka të vjenë, vetëm prej shikimit tanë, kur e banat, do me thonë, aktrimin, ose atë, kur hen vetë vetën në rëllë, unë nuk e di ka binë ato, se kjo është një fenomen i madhë i një artistit. Po, dhe ishte, kur ullë në shpes, am besën kravotë më shuaj në ashtë se për diqmeria e profesionit tem është, po tham, sinqerisht kom qef që të shkoj në modest pej, thuj e pej ditës parë, shkoj me kolore, a i thoni jo, atja ama ndryshe, kravatun e pej tham. Njaj të kravat. E të se jom principjel, kom qef se këshyre edhe dukshmeria që pa thun këtë profilin tem të aktrimit, po edhe kur këthej e shkënej onën profesionale, si më dhonë si, edhe pedantria e jep atë
simpatijen tek nxënësit. E shpesh më thonë kur ulëm në për të dalëm me pi kafe thonë e hey, flisim, flisim. E për ata që më bënë pyetjen ti edhe unë të hash përgjigjen, nëse vazhdojmë kështu shumë shpejt, pra do të jem edhe me ndaj program, pse jo, pse tash. Do të lidhna edhe me një segment që e kam pa një segment e jo, kër e kam pas në Kaltrinën, kër e kam pas edhe ju e dërguat një mesaj si babaji, i thajna. Surprise, po. Surpriza. Në momentin e parë kër e pash makinën, në momentin e parë kër e pash makinën, thash, okej, në regull, thash, do të hapë një surprise, do me thonë në si atje. Momentin kur dole për makinës edhe u largove për makinës. Falë dole, ndë me reklamu veturën. Jo, nuk e qenë puna, jo, por aty Amerikanët e kanë një fjallë, kur shojnë gjona interesant, thojnë wow, do me thonë wow i bjen kur është një gjona bukur mërkulli, edhe kur është një kërë ose një qka, po. Po kur është me i surprizun, halë dhe ma shonë, thonë, wow, oh my god, dhe me thonë, oh, wow, edhe o oh, mërzët. Kur të pashtu në veshje, me cikër lëk, edhe u largove, edhe ishte e natyra e gjelbërt që e kryova one, atë, dhe me thonë, atë pjesën e prapavijës, thash, zët, kë me këtë kërë, ja, mësë jam gatru, thash. Apo kuptan? Thasha mos jam ngatru. E kështu që këto gjonat të sekuenca pakon shumë me ditën nuk mundet me pru. Ti kishe mujt me dalë me shku me një shtalë, me dalë me diçka. Po e prunat verzionin që me më surprizu mu me ditën me thonë, wow, qëfar kerri mirë koka, po këna tjetërën ka dalë, po në harrova kerri, ndull këj tjetëri. Qëka u bo? Apo kuptan? E kjo, këte për ta lidhi ti Hasan, që do me thonë aftësia, talenti njeriu, ose si stati jo mës ma me reklamu, jo, nuk është puna aty, është puna aty që e ke pruat gjon që në shtetë dikur su ne banë, apo kuptan? Dhe ish dalë, që ku me deshe, me kravat, ish dalë edhe kish thonë përshëndetje, e luj këtë rolin, duat ta përshëndes, Kaltrinën, anajna, po ti ke lidhen ato që e ke lidhë shumë interesant, e ke lidhën që onë u habita, kur poshtë ka dalë të shkau po kjo. Për ato thash të veqova, dhe kjo është një fenomen i madhë. Pra, po kam dëshirë dalë pak edhe të na folish pak për bashkëshortën tonë, qka është puna jote me bashkëshortën tonë, që je ka që lidhën me te. Këtu më preke, më pikën madhë, si këtë, të akumë dërgu i fëtë, Me zemën mes, një zemën e kemi. Sinqerisht po tam, e falenderoj që më ka shku të djem, se i kom jashtë tre djem, zdija të kom të rëgu, edhe vojza këtu me mu ka orë. I shola ku shiko kënëu që të me vlad, po unë e qitë karijirë, e ku ma rritë falë tyne, apo këtën. Pa? I investimin e dashurijës, lema kapitalit. A bashkëshortën e kom shërkjetës, bashkë shërkjetës, edhe vazimin që e përmene, edhe aktrinin, edhe honën profesionale. Të gjitha mi bon hazër, gjithë shka me pedantri. Edhe kur papsehe, kur papsehe. Jëm shumë i knoqën, shumë. Gjethove dhe vetë, nështë edhe minutat zdalin, edhe urt, me full, po une sikur një autori mirë, me dy reshta jep kuptimin e një faqe. Fakt është. Prodita të edhe të vetura, sincerisht, në zim, po të tham me sinceritetin më të plot, kur nuk rritë në pasori, sa rritë në vlera autoktone shqiptare, se duket edhe zakone që i ka pukë të shqiptare, se ka kush më bute, e kumë thonë dhe paramedia, s'kom qef që asë shumë, po ti, ma mure zemrën me bisejden e parë, kërë na jemi njëtë, këmë thove, afi ja bon një surprizë, Kaltrinës thash me gjithë qefë, qysh ma ka bon edhe interumi musaj, edhe me atetit bukit të në s'ka, oj zoti shpis, o hajde te, buk kryp zemrë, në qëta unë gjithë mund të tirëna, edhe ma pruni mund i zëtë prapë për thamë,
që që ato me i demonstru para publikut me gjithë shpirë. Aqë të dim, aqë sa mundemi. Kjo është ajë. Tashti do të kisha dalën, mësi jeni në grupën e valëve, Besa, edhe koreograf, po si të kishtë ardhën një ftesë nga koreografja e jone njohura, Angelina Nika, këto që bohan këto manifestimet e mdhaja këto, edhe po si t'jesht një bashkëpunimi, a kishe ardhën, se unë nuk të kisha thonë hajde këto e re këto, po të kisha thonë hajde dhe shkon serial prapë, se nuk dojnë anë ty këto. Se i duhet. Veç për atë mendjen tonë të shëndush, që po thu edhe për Angelinën shumë e për shëndes, veç menja që t'ka shku, na jemi me diaskurën për këtu ku jemi, e thash edhe ma herët fal jush, anë kanë botës, na po fuqizohemi. Si vend, si Kosovë, fal juve. Besoj që e njifni se është gruja e Gzimnikës, këngëtarit mirë njohur. Oh. Po, është bashortja tina. Po, se kërë barë, barë një turë more, hej! Hej! A përshë sa për gërë të këtë, të edhe këtiva se e kemi po edhe ty në foto, edhe për shifet në foto, ju edhe këndani, kështë që on tash, benajt me tyje më duhet nështë edhe shumë, shumë vi, muje, vjetë, për të shpallosur gjonat më të bukura që, asje, kësha pasë në dëshirë nëse ke mundësi për fond, qka do të në thuash, qëfar për mbledhe dhe të bëjsh për gjitha këtë gjonat e bukura. Po, apet po tham falimderit shumë për... Unë i jam mundu gjitha ka pak me i preka, po këtën jashtë a unës profesionale. Edhe humorin, edhe këndimin, edhe vazhimin. Po, ai formulari i gjitha të mirave, është kjo që jemi thirë edhe sot këtu, nëmën të asoj që kemi bo një bujtë madhe, dashni edhe pabesi. Edhe titullin, kur jemi ullë, kemi bisedu, qëfar titullin po i lojmë, po më duke si e ka prek atë që e the t'i porës oh, ha? Yeah, wow, edhe oh my god. oh my god, dhe na një vjell stilet juve ka pak edhe të arsimi, edhe të jetë akërtitshme, se sët i kemi pe juve, pe shtetë përshuar të Amerikës në shumë variante, edhe interisht po thamë zdo të nona për sot kom frim, zdo të nona për asë një moment. Këto në shtetet bashkuarët Amerikës nuk flasin shumë, po folin pak, po me qka flasin pak, kanë një, do me thonë, një shumë të nojë. Shumë mica e fjallëve në anglesht janë, për shamëll, kur flet, vishtë ta bënë, yes, I know, yes, I know, edhe ka të përmbledhjen e vetë që nuk i zgjatë asi. Ne shqiptarët, kër i kemi ardhën fillim, gjithmonë kemi mundu me folë, kër i pashëm në këta që me 2-3 fjallë i përmbledhshin gjanat e bukura, tani e ja kemi nisen edhe ne kemi marë mësimit, që i marë mësimit, gjithë kush mers, unë thamë falinderit që është shfaqë edhe tash teknologjia, tash ti në Kosovë, janë mund them 90% të populatës tonë të rije, gjenë si dëmo gjenata reja, gjonë angleze e din krejtë, edhe kanë kuptu tashti edhe, do me thonën, bazën, bazamentin e gjus angleze. Kështu që onë nuk kam mitë për fond, mund vetëm kisha deshtë me të falimderu edhe me të përshëndet shumë, por për mëst haruar, onë kam dëshirë që me një pije nga Kosova, Golden Eagle, t'ju përshëndes të gjithë shqiptarët ku janë do qofshin në bot, edhe pija energetike Golden Eagle mund të gjindet në Boston nga Albert Maksutaj, kompania është RLLC 617, 467074, Instagrami është AR Golden Eagle. Pra, ju përshëndes me këtë pije të bukur të gjithëve. Hasan, për fund, unë të falemnderoj shumë që gjejtë kohë. Edhe unë për fund edhe një mesazh të ju. Të lutem. Përveç unës profesionale që e ke, frizer, edhe aktrimin që e dënë shumë aki talent, une atë mesajin kryesur të kisha drejtu mosonan këtë veprimtarise posh studion tonë në bost kamerës i posh gjitha se edhe zeri rytë ati janë shumë i madhë për gjithë
fitorit. Sukses edhe juve. Faleminderit shumë, pra të nderuar dëgjues kudo që jeni, ju faleminderit shumë, ishte kënaqësia e madhe që po shfaqim në studion ton tu në Noli TV, në kanalin 39, në TV Alp, njerëz e botës të artist, njerëz të suksesshëm. Kjo është një privilegj imi i jetës time artistike që kam kaluar për shumë vite, pra, mirë meqe dhe ju faleminderit shumë, kaloni bukur. Ah, dhelt na që është ai. Me dhelpen veç pull nuk do të më bo. Ullë që bo, a jetë sajtë? O, hajte zënon. Hajte, hajte ja. Ajnja, qyshinja. Që e që të përja jo, përja në nga t'juve. Qyshinja përgura. Mirë, mirë. Ajni, mirë, ajni, rahata. Po, po, mirë. Ta pas në arru qeren. Sadik? Qyshjeve, Sadik? Mirë, zënon, mirë. Ma t'is t'kum po. Njëna mësu me naj bashkë, dhe... Naf ke bon japan gjibër që tash? Pse on japan gji, o, zënon? Po se thash bërë me të keqe diçka, o, Sadik. Po, së t'kum po mëti. Se ju e dini, unë e për shëqni bëj gjithë shka. O, Zenon, qka i ki hollet? Nera të rritë, së që jam heqë për dohon. Mëti së t'kum po. Qysh ki më po, Gjim? Qysh të qysh për mëshe? Po mëshet manja ka njëherë si... Veç kur po mshe, po t'bjerë men për mu. Jo, bre Zenon, mos e thuj atë fjoll. Po, m'kam pa dollë këgja dhe të loshe, nuk ku mujt me orë. Po, po, pedi, pedi. Për tonë po kini vakë për një dynjon e për Zenonin, jo. Se po flet ashtu, o Zenon? Po flasë sa dik, se njeva e kini në shunën a Zemin, pej burgut. Ma mirë mi lëshua Zemin, se me i pas kundra kretë të katune. Po dhe po, hasmin tem, arminkin tem. Po kini vakte me i krypun, e për Zenonin, jo. O Zenon. Për mu nuk mujt me gjithë ku shumë rëhin, ose nuk desht me gjithë. Je të e rënu vlashen, o Zenon. Nuk jëm të e rënu, o Gjim. Po jo mu shë jëm ka plasi. Ti e din fort mirë si i kena pos do lafe, më pa të thonë punën e Azemit, pa menej edhe qitën harrejës krejtë atë farpunën.